Prokuroria e Tiranës përfundoi hetimet 3 muaj pas vrasjes së Klodian Rashës dhe i komunikoi zyrtarisht akuzën e re autorit të krimit Nevaldo Hajdaraj. Organi i hetimit ngriti akuzën e vrasjes me dashje për ish efektivin e policisë. Gjithashtu nga hetimet rezultoi se Rasha ishte i parmatosur kur u qëllua për vdekje. Ndërkohë, arma e gjetur disa metra larg vendngjarjes, sipas ekspertizës dhe analizës së ADN-s, nuk i përkiste viktimës. Nevaldo Hajdaraj është njohur me akuzën e re një ditë më parë në ambientet e paraburgimit. Fillimisht ai u arrestua me akuzën e vrasjes në kapërcim të kufive të mbrojtjes së nevojshme, por sipas prokurorëve vrasja është bërë me dashje pasi mund të ishte shmangur. Klodian Rasha u vra nga ish efektivi Hajdaraj në orët e para të mëngjesit të datës 8 dhjetor në afërsi të banesës së tij në rrugën Dritan Hoxha në Tiranë. Pamjet filmike dhe fakte të tjera fundosën ish policin. Ato provuan se ai mori pozicion qitjeje dhe qelloi 25 vjeçarin pas shpine duke e lënë të vdekur. Vrasja e Rashës solli protesta disa ditore të dhunshme në Tiranë, si edhe dorëheqjen e ish-ministrit Sander Leshaj.